Një 48-vjeçar turk me rekord të theksuar kriminal është arrestuar në Tiranë me qëllim ekstradimin e tij drejt Turqisë. Ai kishte zgjedhur Shqipërinë për t'u arratisur autoriteteve turke, ndërsa lokalizimi i tij u bë në një zonë unazën e re në kryeqytet. Ky shtet asish e shpall në kërkim ndërkombëtar, pasi gjykata e krimeve të rënda në Stamboll e ka dënuar me 3 vjet e 28 ditë burgim për vepra penale pjesëmarrje në vrasje dhe vrasja e mbetur në tentativë parashikuar nga Kodi Penal i Turqisë. 48-vjeçari pritet ekstradohet drejt Stambollit pas nisjes së procedurave me Interpol Tiranën.